Kemi të gjithve, un jam një orangutangu, emri i bukur apo jo? E dini çfarë do të thot? Do të thot, më të mirët e pyllit. Dhe siç po mendoni ju, ky është vendi ku ne jetojmë. Në pyll je shumë të mëdha. Ju e shpjegoj më mirë. Ne jetojmë këtu dhe këtu. Këtu quhen pyje të dendura, burnjo dhe qunastra. Ne jemi një nga kafshët më të mëdha në botë që jetojmë nëpër pyje. Është për të qeshur që trupat tan janë mbuluar me qime. E po, faktikisht, mamaja ime më thot që këto shërbejnë për të ftohtin. Ju duhet të shikoni se çfarë ndodh orangutangëve kur bëhen të vjetër. Ata kanë duar shumë të gjata dhe janë shumë serioz. Çfarë mendoni? Mamaja ime thot që do të bëhem shumë i bukur kur të rritem. Frutat e ushqimet e mia të preferuara. E shishme! Ne gjithashtu ham edhe lule. Insektet, arat, dhe un pëlqej shumë mjaltin gjithashtu. Oh, me sa duket qiu po fillon. E mira është se un tani mund t'ja arras gjumit. Por, kur qiu fillon shumë, ne mbrohemi tek gjethet e mëdha. Mendoj që është koha për gjum tani. Ky është krevati im që mamaja ime e bëri me gjethe të mëdha. Unë e dua mamën time shumë. Koha për të fjetur tani, natën e mirë.